Sa i bëni këto teatra këtu, lërini teatrat, por bëni atë që duhet të bëjë çdo politikan i përgjegjshëm dhe çdo përfaqësues i përgjegjshëm. Të dashura motra e vëllezër shqiptarë, Shqipëria, aleate e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, vend anëtar i NATO-s, nuk ka sot asnjë informacion zyrtar për të qenë target i këtyre sulmeve, por natyrshëm që Shtetet e Bashkuara të Amerikës... Po aman, more, se ti... Ta përfundojë fjalën. Jep hesap para drejtësisë ti, mos më hajde këtu fare ti. E pra, ti shko jep hesap aty para drejtësisë, se ke vrarë 26 veta ti. Na bën ti si përfaqësuesi i amerikanëve ke nja 20 vjet këtu. Ika, ika, jep, jep, jep aty. Mjaft, mjaft, mjaft na bëre ti sikur je përfaqësuesi i Kongresit ti. Kështu që zoti kryetar i Kuvendit, ju lutem shumë të kalojmë tek pikat e rendit të ditës. Faleminderit.